Ish kryeministra slovene Alenka Bratušek ka marrë një vlerësim negativ në seancën dëgjimore të zhvilluar në Parlamentin Evropian për shkak të performancës së saj të dopët. Si redhim, Parlamenti Evropian i ka bërë thirrje qeverisë slovene që të zëvendësoj Bratušek me një grua me përvojë. Pas disa ditësh tensioni dhe thëshe themesh në Parlamentin Evropian, Alenka Bratušek vendosi të tërheqë kandidaturën e saj, duke kërkuar dorëheqjen Jean-Claude Juncker. Qeveria slovene i është kërkuar që të dërgojë sa më shpejt një tendër një emër tjetër kandidate e femër. Parlamentin Evropian, eurodeputetja Tanja Fajon do të përmbushte kriteret jo vetëm për njohjen e saj të politikave europiane, por edhe pasi ajo ka gjithashtu mbështetjen e të gjitha grupimeve në Parlamentin Evropian për të evituar një dështim të dytë në testin para parlamentit. Por, Ministri Sloven, Miro Čerar, nuk është dakord me këtë propozim. A i ka edhe poshtë me vendosmëri thirrje të Parlamentit Evropian, duke vënë duke se është qeveria e tij që vendos për kandidaturën slovene dhe jo grupimet politike në Parlamentin Evropian. Sipas medjave slovene, duket se Kryeministri Sloven mund të dërgojë si kandidate Violeta Bulc, e cila është në postin e ministres për më pak se një muaj. Shefi i servisit të zëvendësve të kabinetit Juncker, Margaritis Skinas, tha se kjo krijon një rrezik vonese për krijimin e ekipit Juncker, i cili duhet marrë detyrën e tij në 1 nëntor. Kjo pasi një seancë e dëgjimit duhet kryer me kandidatët e rrezikut. Member states in the area of energy